Čujte, jo, kad ne darova da nije to pjesmarje, da bi sojte doari jat biteve na nobažin. Palindere. Kura të gjithë të tyre, si të të bashkire dhe më të qarë të shumë dhe të emë, e gëzuar në që ne kemi, kemi sëmë shumë projekte, në konkret punë, jo vetëm nga strukturë përgjese, por dhe dojmë të andajim me ju dhe pse jo dhe të merën dhe vendime konkrete, nga specialista që se skëntarë të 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 Ajo që është madhja masave nga strukturat përgjese, akimit tamit masave, kalimit të djekë, dhe të tjetë prioritet për të përgjitu për gjitha strukturat përgjese të zëmbet, në që të sërgjimë në që në bashkë në të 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 Ju e shumë mirë se ardhin, zotit ka. Do të kalojmë një ditë të mirë bashkë, diskutojmë për këto tema të rëndësishme. Njëkohësisht, organizatat CNVP po zbaton në të menaxhimin integruar të dyjave dhe fokusohet në pellgun e drinit, në qere të bashkisë ku, si dhe një sër masës për përmirësi. Një komponent, ose gjithë këto komponent, mbillen mirë me Dëmtuesi kryesor sot janë zjarret. Patjetër që ka një trend ndryshe, viti që shkoi nuk ishte në raport me vitin para ardhës, nuk që ishin tregus shumë më të vogël, por kjo varet edhe nga faktorë të tjerë. Sa sipërfaqja totale e Diego vitin e kaluar? Sipërfaqja totale e përshkruar është 5300 hektarë, Diego është rreth 3500 hektarë sipas statistikave të cilat nga gjitha strukturat e bashkive dhe zonave të mbrojtura. Normalisht është qetësuese, sepse është zjarri është dëmtuesi kryesor dhe ne po marrim gjitha masat, po bashkëpunim fort edhe me struktura tjera, qoftë qendrore, qoftë lokale, do që kemi sa më gati, do dhe normalisht kemi paraprim, qoftë me parandalimin, por edhe me shurin në rastet e zjarrit. Keni një apel për policinë, e cila besoj duhet jetë më aktive për parandalimin, por edhe gjetjen e autorëve në rastet e zjarrit, sepse pjesën më të madhe janë pa autor apo jo. Në fakt ka pasur një bashkëpunim dhe i koordinim nga ana jonë dhe me policinë e shtetit, edhe me AKMC-n dhe numri i denoncimeve në prokurori, qoftë nga struktura përgjegjëse të pyetjeve, po qoftë edhe nga struktura tjera është rritur. Normalisht po shifen masa shtrënguese edhe në kodin penal për ashpërsimin e masave për zjarrgonjë me dashje në pyje. Patjetër apeli më shumë është për qytetarë, sepse të gjithë duhet të mbrojmë pyjet, të gjithë duhet të kujdesemi, domon dhe të respektojmë to masa që duhet të respektojmë kur jemi në pyje, sidomos në periudhën e verës, kur i gusht. Normalisht edhe gjithë institucionet sot janë të angazhuara, normalisht kemi nënshkruar edhe marrëveshje bashkëpunimi edhe me institucionet, por edhe kemi komunikuar me gjitha strukturat përgjegjëse për pyjet, por edhe me bashkitë që të jenë sa më gati. Prerë e paligjshme, domthonë ju e dini shumë mirë, vitet e fundit qeveria ka pasur në fokus të veçantë mirë menaxhimin e pyjeve dhe janë marrë disa reforma të guximshme, domthonë duke marrë edhe decentralizimin e pyjeve, kalimin e pyjeve në bashkive në vitin 2016, domthonë për të rritur interesin e bashkive, për të forcuar rolin e komuniteteve për të ruajtur këto pyje. Ndërkohë është moratoriumi i prerë, palishme në pyjet, të cilja e ka kufizuar shumë dëmtimin e pyjet nga prerë dhe palishme. Pa tjetër që ka raste dhe ne tani kemi mbyllur dhe unifikimin e sistemit të inspektimit pyjet, inspektimit online, që i cili si pas ligjit 57 për pyjet dhe u jep të drejt struktura përgjese pranë bashkive që ta realizojnë të dhe normalisht do tjetë nëse një hap i rëndësishëm dhe do të kemi një armë tjetër në duar, do në gjithë strukturat përgjegjëse për pyjet për të mbrojtur edhe më shumë pyjet nga dëmtimet e paligjshme. Patjetër edhe bashkëpunimi shumë i ngushtë me policinë e shtetit dhe gjitha strukturat të tjera, do në përgjegjëse për mbrojtjen e kësaj pasurie kombëtare. A keni një statistikë sa është sipërfaqja e pyjeve e përdorur për parcela droge vitin e kaluar? Dhe a është një shqetësim për ne? Vjen kjo, në fakt ne kemi statistika në lidhje me inventarin kombëtar të pyjeve, por kemi statistika në lidhje me sipërfaqjet janë mjedh me drogë. Ose është policia. Patjetër që gjitha strukturat janë të angazhuara sipas bashkive, doon që të kujdesen ose të jenë vëmendur dhe të bashkëpunojnë ngushtë me policinë e shtetit për parandalimin e kësaj
situate nëse ka, do në përbashkit të caktuara. Keni një kërkesë mos përdoren vjet për një kërkesa e parë është nga Agjencia Kombëtare e Pyjeve Sensibilizimi për Zjarret, patjetër mbrojtja e pyjeve në tërësi, patjetër dhe mos përdorimi për aktivitetet paligjshme, janë fokus strukturave, por duhet të jetë në fokus të gjithë qytetarëve dhe të gjitha organizatave dhe gjithë shoqërisë. Po ju pyet sepse shpeshherë procedohen inspektorët e pyjeve, nuk e di si e shihni këtë pjesë, duke qenë se është një territor shumë i madh dhe numri i inspektorëve nuk është i mjaftueshëm për të mbuluar gjithë territorin. Në fakt, ajo që në përputhje me ligjin 57 për pyjet, ne nuk kemi sot nga 1000 specialistë që duhet jenë pranë në bashkive, kemi 600 specialistë, duhet rritë numri, normalisht duhet tjetë edhe në përputhje me kërkesat e ligjit, që t'jen specialist pyesht, t'jen inxhinier pyesht, dhe për këtë popunën fort, popunën ngushtësisht me bashkit, donë që ta plotësën të detyrim ligjore që kanë për plotësimin e strukturave, si dhe ndarjen e këtyre strukturave në strukturat menaxhuese dhe inspektuese, si dhe pjesa tjetër donë rritjen e numrit, përputhje me sipërfaqen që bashkit kanë në administrim. Si e shihni procedimin e inspektorëve? Tani, normalisht, unë, ne si agjensi kombëtare dhe shohim me shqetësim, por duhet të rrisim gjithë vëmendjen, domthonë që të bashkëpunojmë mos sa më ngushtësisht, dhe porosia jonë ka qenë që të jenë në koherencë plot me gjithë policinë e shtetit, domthonë për gjitha kontrollet, për gjitha zonat që dyshojnë, të jenë paralelisht inspektorët e pyjeve të bashkëpunojnë ngushtësisht dhe të kryejnë kontrollet përbashkëta bashkë me inspektorët e policisë së shtetit. Mund ta mbulojnë territorin apo është e vështirë? Është e vështirë, normalisht nuk ndonë të duhet mbështetja dhe me infrastrukturë, të ndonë që infrastruktura nuk është aty ku duhet, dhe po punojmë dhe nga donatorë po kërkojmë edhe nga bashkitë po kërkojmë që struktura përgjithëse këtyre mbështetjen dhe me infrastrukturë, sepse edhe infrastruktura vlen. Për shembull, konkretisht? Mjet lëvizëse, dron, makina dron, dron për kontrollin e territorit.